Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka kundërshtuar deklaratat e ambasadorit amerikan në Beograd Christopher Hill se Serbia është më pranë NATO se Kosova. Osmani theksoi për mediat se është vetëm një shtet që është më larg NATO se sa Serbia, dhe ajo është Rusia e presidentit Vladimir Putin. Ambasadori amerikan në Beograd Hill deklaroi se aktualisht Serbia është më pranë aleancës ushtarake perëndimore se sa Kosova, duke thënë se NATO-ja punon çdo ditë me ushtrinë serbe, kryen trajnime dhe ushtrime. Sipas Osmanit, Serbia, sikurse Rusia, shkel vlerat kryesore të NATO-s, siç është mbrojtja nga forcat autoritare dhe rregullat bazike të së drejtës ndërkombëtare. Serbia lëre që është larg NATO-s, por as nuk mund të ndrojë një ditë të jetë pjesë e NATO-s. E dyta, Serbia vetë, për shkak se pikrisht është anti-vlerave të NATO-s, nuk ka shprehur ndonjëherë gatishmëri që ta antarsohet në NATO. Pra është i vetmi shtet i Ballkanit perëndimor që vazhdimisht ka deklaruar se nuk do të antarsohet në NATO sepse është kundër NATO-s. Pavarësisht se Serbia nuk ka shprehur aspirata për të bërë pjesë aleancës ushtarake perëndimore, ajo bën pjesë në programin për partneritet për paqe. Dhe Beogradi po ashtu është antar i Këshillit të Bashkëpunimit Euroatlantik, i cili synon bashkëpunimin politik mes shteteve antare të NATO-s dhe shteteve të partneritetit. Autoritetet në Kosovë vazhdimisht kanë shprehur aspiratën e tyre për t'u antarësuar në NATO dhe fillimisht po kërkojnë që të bëhen pjesë e programit për partneritet për paqe. Partneriteti për paqe është programi bashkëpunimit praktik dypalësh ndërmjet shteteve partnere euroatlantike dhe NATO-s. Ky program që është krijuar në vitin 1994 u lejon shteteve që të zgjedhin vetë prioritetet për bashkëpunim.